Shtetet e Bashkuara kanë prezantuar një avion të ri bombardues, pothuajse të pakapshëm nga radarët. Ai u prodhua në fshehtësi të plotë dhe paraqitja e tij, duke se vjen si përgjigje ndaj shqetësimeve në rritje të Pentagonit për një konflikt të mundshëm me Kinën. Mjeti bombardues është prodhuar para 30 vjetësh, pothuajse çdo aspekt i programit është sekret. Avionët janë aq sekret, sa edhe kur u dha lajmi të premte në një hapësirë të forcave ajrore në Kaliforni, u publikuan vetëm vizatime artistike të tij. B-21 Raider, ngjan me bombardueset bërthamor që gjithashtu kapet me vështirësi nga radarët B-2 Spirit që me gjas do t'hiqet nga përdorimi. Avioni B-21 Raider është pjesë e përpjekjeve të Pentagonit për të modernizuar armatimin bërthamor që përfshin raketa balistike bërthamore dhe mbushjet bërthamore të lëshuara nga nëndetëset. Pentagoni po zhvendoset nga fushatat kundër terrorizmit të dekadave të fundit për të përballur me modernizimin e shpejtë ushtarak të Kinës. Kjo, pasi deri në vitin 2035, Kina pritet të sigurojë 1500 armë bërthamore. Këto arritje ushtarake, duke përfshirë edhe luftën kibernetike, aftësitë hapësinore dhe fushat të tjera, paraqesin sfidën më të rëndësishme dhe sistematike për sigurinë kombëtare të SHPA-s, tha Pentagoni këtë javë në raportin vjetor për Kinën. Ne kishim nevojë për një avion të ri bombardues për shekullin e 21, që do të na lejonte të përballonim kërcënime shumë të ndërlikuara, si kërcënimet me të cilat kemi frikë se një ditë do të përballemi nga Kina dhe Rusia, tha Deborah Lee James, sekretarja e forcave ajrore kur u shpall kontrata për B-21 Raider në vitin 2015. Ndërsa Raider mund të përngjajë nga jashtë me avionin paraprak B-2, sapo të futenin brenda, gjashmërinë ndalojnë, tha Kathy Warden, shefe ekzekutive e kompanisë Northrop Grumman, e cila po ndërton në Raiderin. Mënyra se si funksionon nga brenda është jashtëzakonisht e avancuar në krahasim me B-2, sepse teknologjia ka ecur shumë para, tha zonja Warden. Ndryshime të tjera mund të jetë përdorimi i materialeve që i mundëson avionit të ri të jetë më vështirë për të zbuluar, duke patur mënyra të reja për të kontrolluar emetimet elektronike. Në këtë mënyrë, Raideri mund të mashtrojë radarët kundërshtar dhe të maskohet si një objekt tjetër, than disa analistë të mbrojtjes. Në një dokument të kompanisë prodhuese Northrop Grumman, thuhet se po përdoren teknika dhe materiale të reja prodhimi për të siguruar që B-21 Raider të mposhë sistemet që ja pamundson qasje në zonat ku ka qëllim të shkojë. Zonja Warden nuk mund të diskutonte detajet e këtyre teknologjive, por tha se do të jetë më vështirë që avioni i ri të kapet nga radarët. Kur flasim për atë që quhet vëzhgueshmëri e ulët, ajo do të jetë vërtet shumë e ulët. Kjo do të thotë se do ta dëgjoni avionin, por nuk do ta shihni atë, tha zonja Warden. 6 B-21 Raider janë duke u prodhuar, ndërsa forcat ajrore planifikojnë të ndërtojnë 100 të tillë. Ato do vendosen armë bërthamore ose bomba konvencionale dhe mund të përdoren me ose pa ekipazh njerëzor. Forcat ajrore dhe Northrop gjithashtu tregojnë për zhvillimin relativisht të shpejtë të Raiderit. Avioni i ri u prodhua brenda 7 vjetësh nga dhënia e kontratës, ndërsa prodhime të tjera luftarake përfshirë anijet kanë marrë dekada. Kostoja e prodhimit nuk dihet. Në vitin 2010 forcat ajrore thanë se çmimi për blerjen e 100 avionëve do të kushtonte mesatarisht $550 milion secili, apo afërsisht $753 milion sot, por është e paqartë se sa po shpenzon forca ajrore në të vërtetë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.